كيف ليجو؟ وتزاي يا استاذ وتزاي يو الله كابا دوميني دوميني دو في طوبة نيهوما بيتباك بيتباك مسلوي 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 هو ما كان زي كاون بروردي ايه في دوبر في دوبر هون ترمن في دوبي ها ترمن هلا هذه ثاني نو في دوما صح ورزن بريفيليمي فيال بورا ولا ضا فيال نون ديز ضا غضن هذا جيتا ايه ونيام برو Yep, bro. Hi, the monster. Yeah, yeah. Kijk de kop. Even hier. Wat zit er schat? Even hier. Kop, kop. Oh, shut up. Ah, je meer banen. Moet een zeer goed hebben. Yo, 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 meli. Badenis. Even hier. Pale na tayo. Kaya na tayo. Pito. Pito, yun. Pito. Yeah, yeah, yeah. Pito. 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 Yo, Mastia, yo. Yo, yo, yo. You're not fucking me. Any here. Nimeni, Mr. Shah. Nimeni. Sfida mamë. Sfida mamë. Dimeni, prit. Në për tamë sfida mamë. Ja. Ore, ka mund zi. Po më mi kalot bakë mund dhe e bu. Ja, më bëm e ile. Ike, jo, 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 Ja, s'ashe ja, u një zënë një ullë... Unë dhejma, s'ka lëzë. O, një një grune! Jo, jemi atë e kapitu unë sfidin e parë me tre lojë, të sfidin e dytë me tre lojë. Shkja finalja, ma. Shkja finalja. Ha? Po. Jo, një për... O, dieka! Dieka! Prit. Atëherë. Prit, një, dut. Jo. Jo, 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 jo. O, fitova gjithë të si. Një me një. Se është finalja madhe. Finalja madhe. Mus. Je, prit, prit. Prit, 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 prit. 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 Qëtë sa, shkjo është e madhja, krejt. Hajde. Jo, prit, prit. Prit, ta shoju në tu. O, dynis. Për që ndrow, për që ndrow, për që ndrow. Ja, pa, shkjo, 2 me 2. Kjo është bashkë sak mamë. Kjo është bashkë finalja mamë. Bashkë finalja gigante. Që ka ba historia. Kjo ka një si këna me bo. Këna me bo që këto. Ja, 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 që njës. Jo, rëp, jo, jo, rëp, unë nuk e që fitore me fitu. Po, po, me fitu unë po, po, me fitu të jetër për sërisi. Jo, jo. Jo, jo, jo. Gëz. Unë fitova. Pas në pas së gollin spektator. Kolo! Fëbëk, nuk dujma. E si ka lezatë të bëjë.
Jo, po, unë stresohem. Hajde, kush i ka lo krejta? Me bardhë dhe me të kush, me të zi. Kush e pastropfu u shenë krejta? Mi ka lo. Sa, mu. Nisa, ja. 5-5, ta shumë. Hajde, po. Së shkoj, edhe sa t'him, bardhë dhe të zi, s'ka lile. Mund t'im dhe, kush e pastroni pari t'u shenë? Pa jas, ashtë të po. Ui, o Dionis, o Dionis. Jori, ej, prit! Jo, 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 jo! Sa ki përjetu që t'lo? Jori, mi fëtë këtë gutë t'ishtë e pa fa. Kështë e bugur, me t'jiva, ha? Ishte e bugur. E keni një qatë të gjithë. Po. Ja, ke ishte e bugur. Pej, hajde me gjitha. Dhe ku të pastrojt fusha krejt. Ti me njëta. Po pa, dhe mi fut zitë ne, po në t'i kalet dhe zi. Dhe ku t'a baj fushën bosh. Ska lire, ti gjithë barë dhe zi. Qa t'kallujen edhe t'mita, ne i gjujt ne. Dhe ku të pastrojt fusha krejt. Okej, okay, po prapë se prapë e njëta. Jo, nuk ka i njëta. A, okej, okay, bëllojen mës me ashtë, okej. Okay. Karikovët ishtë është. Karikovët. Bëjnë në një shakas dhe gazën, gjumë i bukur. Pasta, ja bëjnë në një shakaj. Ja, kështu. Funkcionon kështu zemra. Dje, dje, shikoj, këtu futet letra, se s'kemi letrë. Teta pëllos. Ku ka gjejmë letrën me këtu? S'ka letrë. Se gjejun, si ta gjejun, ku ka letrë këtu? Këtu futet letra. Edhe... Rotullohet, kjo e rotullon letrën, kështu. Këtu e fut, zhë, dhe nëzirë pak këtu. Letra tjetër është këtej, kupton? Okay. Edhe e ke këtu, dhe fillon e shkruan. Si të stjerë, po, si të stjerë, këto se cila kanë boj, shikoj që kanë gërma këtu. Shë e pashë, i pashë. Edhe godasin të letra dhe imprimohet. Se kjo, jo kjo s'kanë boj, kjo ka boj. Kjo është shiriti bojës, dhe kjo vetëm ja godet, tëng, si timbro, kupton? Dhe ecëm, pritani. Tani ecëm kjo, vetëse dje polozja me sokolin këtu, sepse ishte i për këtu, edhe këto i nga cëmon të i dukëshin si kakalet. Tani ecëm kjo, shkon si ecëm, se ecëm letra se shkruan ti, okej? Okay? Po se këshu se shte vjetër do qik vaj, tani. Pritani. I do shkruin e shumë shpejt? Po, po, bëj gjoja që te cipra të ta shpjegoj gjas me shkruajta, po ka njërës që shkruen më shpejt. Tani, arritëm dhe rikëtu ting bën ajo, do me thënë arritëm të fundi faqes. Rjeshti tjetër, op, nga fillimi, vazhdojnë, rjeshti dy. Ullet veta jo? Dhe kjo e cë, po, ullet veta, op, ingranajji edhe kjo del lartë, rjesht më rjesht, kupton? Pastaj e rotullon, e nëzjerë. Kështu i kanë shkruar. Kjo, kur arriti kjo ishte luks o va, qa bën ti? Kjo ishte luks i madhë. Vëdem në për tragete kanë pasë shumë. Pse në për tragete? Në King Kongu. Që shë një King Kongu? A, ti thua për filmat? Po kjo për shë... A, me këta të taude... Kjo është shift. Shift, që e bën not... Gërmat e mdhaja. Hajde këtu, hajde këtu. Po, hajde, shikoj. Kjo ndron drejtimin, kjo shkon e... Shkoj të mdha të vogla. A një e burit i këtë hop, ajo godet tjetra, ka pishi... Me e more... Gjitha. Si ti dua është tje. Kuptove? Me këta pasë e një inspiru me kompjuter. Qie edhe kodet. Do këtë t'i përqindjen, op, vë këtë. Shiftin, si në kompjuter. E një një gjë. Shpet në këtu, ha? Të merë. Shumë, ha? Po. Ske parë në përfilmat sa, da këtë glografiste, që të vetëm gishtë ati ikin kështu dhe shikojnë drejtë, shikojnë fari letrën. Edhe ka male zëtë ku shkru këtu, si... A shkënaj si e madhe, o që duat a shkruaj librin ti. Në me nga tërë në shkojnë, s'ka si me fshia? Po! Po? Jo, jo. Bona la prima. Dhe të bëni. E di që bonin? E kthenin qik më bra, kështu, te ka jo gërmë dhe i binin cipër, bëm, me një tjetër, te ka jo. I binin me ato të duon dhe bësi shgaravina, jo, dhe duke qik. Kështu e ka pasur bërë. Ose e linin nga bim. Këto e pedje, no? Po.
duhet të porosisim në Plevic kur të shkosh, ti që të pëlqeu shumë. Po. Thuaj na se në një disk. Na gaj. Kujtohu. Se i vëm këtu në dark, argëtohemi, ndrojmë, sa e që ngjitur aty nga lagështia. Fix. Kush e di që kur kishte? A kishte rënë një karamele poshtë në një, në një ngjitse, në një kafe. Kuptove, kshu bën kjo? Kaq. Kabe. Ha? Ja. Ska ma të bëgjim. Jorben, që mund të shpikim në i lu? Që bën, që lunja është bën? Ha? Që lunja? A lunë të të smitë? Hajde lujmë. E kemi lapsat e këtyne. A kena? Kemi grosh. Lej s'il. Lujmë. Prit. Ajo është smart game. Super game. Po na i të... O Dionis, po letrë ku mund gjenë? Jo, a disi do e bëjmë? A do me japësh një lapë sysh të ljudëm? Një dzi. Kusë pëndë këtë? Nëse... O, Ditea! Ato hanë, bëtë të që që e të... Po stilë!